Ndërko, do të shkojmë në Pogradec, ka dhe struktura hoteleri që janë vendosur në dispozicion të rria dhesuarve, do të na presa tjetë Rila Qule. Rila, të përshëndes, sa persona janë karantinuar në Pogradec? Përshëndetje Monika, në fakt ky është hoteli i katërt karantinë në qarkun juglindor të vendit. Janë 59 persona, të cilët janë strehuar pikërisht në këtë hotel Buzliqeni të Pogradecit. Janë emigrant apo shtetas shqiptar, të cilët kanë hyrë përmes dy pikave të kalimit kufitar, pikës së kalimit kufitar të Kapshticës, ndërkohë që ka patur një numër të vogël prej tyre që vijnë edhe nga pika e kalimit kufitar të Qafthanës. Të gjithë personat janë duke qëndruar këtu, ndërkohë që Bashkia e Pogradecit ka ofruar ndoshta një zgjidhje lehtësuese për këta persona, duke ju siguruar të tre vaktet ushqimore, ndërsa do të mbulohen shpenzimet edhe për disa prej tyre, për të cilët është vërtetuar se ka qenë pamundur që të paguajnë shpenzimet e hotelit. Ky është hoteli i katërt dhe në fakt nga informacionet që un kam marr është thuajse i mbushur, ndërkohë që ka ende persona të cilët ju drejtohen pikave të kalimit kufitar për të hyrë në Shqipëri dhe do të jetë domosdoshme që të shihet mundësia për një hotel të pest për të strehuar këta persona. Nga autoritetet është duke u kontaktuar dhe duke u dakordsuar për një tjetër hotel në qytetin e Pogradecit ku mund të strehohen personat të cilët vinë në vazhdim. Nga ana tjetër, për 59 personat që ndodhen këtu, janë kryer të gjitha procedurat sa i takon aspektit shëndetësor të tyre, janë bërë verifikimet edhe nga mjekët epidemiolog, nuk kanë munguar rastet kur janë marrë edhe tampona pasi kanë patur disa simptoma të ngjashme me COVID-19, por kanë rezultuar negativ, ndërkohë që situata deri në këto momente paraqitet e qetë. Personat janë strehuar nga dy në çdo dhomë të këtij hoteli. Ju është këshilluar që të respektojnë në maksimum distancat brenda kushteve të cilat ndodhen dhe të tregojnë kujdes për higjienën sigurisht. E qetë dhe me sa duket plotësisht në kontroll duket pra edhe situata në Pogradec sa i përket hoteleve, pra ngritura karantinë atje për që do të presin të rihadhësuarit.